Në tablot artan peqinit mund të shohësh historinë e ty personal në përmjet personajëve të pazakont. Nëna e ti, udhëtimet me familjen, shtëpia e re, gjyshërit, fëmijët, apo personajë imaginar përshkruajnë tablon e ti në qytete imaginare. Janë personajë që ne kemi një jetë në përdiqme, po shpesh edhe nuk i vlerësojmë ose s'kemi komunikim. Janë personajë që pasta edhe si kemi më, sepse largohet nga kjo jetë. Veprat janë të heshtura, si një film pa zë, ku njerëzit e dashur performojnë papatur nevojë të dëgjohen. Të gjitha këto histori për cilën sot në pikturë, një medium që plotëson më së miri nevojën autorit për të përcjell mesazhin e tij. Unë mendova që është shumë e rëndësishme që këto, pse jo, në një moment të caktuar të jenë pjesë e personazheve të pikturës së veprës hartit. Pra të jenë aty gjithmonë në këtë kohën për te kohës që ikën. Kjo është fabula pak a shumë. Në këtë ekspozitë të quajtur për te kohës, Artan Peqini përqendrohet tek pikturat e tij të para, ndoshta pa droje, si një skulptor që bën pikturë. Jo më larg se 2 javë gjysmë bëm një inaugurim të monumentit Pjetër Bogdanit në Krum të Hasit. Krijimtaria vazhdon në dy nivelet, edhe në skulpturë dhe në pikturë. Po besoj se ju keni përvojën si gazetare e njohur e artit që tashmë nuk ka një dallim të madh midis mediumeve. Dhe unë mendoj që piktura të jep një mundësi të madhe në raport me skulpturën se është më komunikative. Ekspozita e tij në Galerinë Fab është ftuese, pa mesazhe që bëjnë bujë, por me imazhe ku realitetet e mbivendosura përkthejnë histori të vjetra e të reja, si dhe sintetizojnë dashurinë për jetën.